Zëri Pikaj. Pyetja e parë, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka konsideruar rrëstimin e Maltezit për dosjen partizane si një goditje ndaj opozitës. A mendoni dhe ju njësoj dhe a do t'jeni në kratë të PD-s dhe Berishës në çdo hap? Dhe pyetja e dytë, SPAK ka marrë në pyetje edhe disa persona pranë jush dhe Partisë së Lirisë. A i konsideroni edhe këto hetime si goditje ndaj opozitës? Faleminderit. Lidhë me pyetjen e parë që ju bëtë, sa i takon qëndrimeve ndaj zotit Berisha, nga ana e prokurorëve të SPAK-ut apo të përfaqësues gjykatave që kanë shqyrtuar këtë çështje deri tani, dëshiroj të shpreh edhe një herë tjetër keqardhjen për këtë rrëshqitje e cila nuk është e papritur të së ashtu quajtur së drejtësisë të re, e cila del anashkalon parlamentin, e cila del mbi kushtetutën, e cila del mbi konventën europiane të të drejtave të njeriut, dhe natyrisht që ne e dim shumë mirë se është një akt akuz që në ratë bashkë është bërë në Kongresin e Partisë Socialiste nga Edi Rama. Dhe është një akt akuz e diktuar në çdo element prej tij, i cili për çështjen e ish klubit sportiv Partizani, siç e dini të tërë, është edhe personi kryesor që ka marrë përgjegjësinë për të bërë ndryrimin e destinacionit nga një destinacion sportiv në një destinacion për ndërtime apo për banim. Por, po të shikoni dosjen, emri i tij nuk del atje. Emri i tij nuk del as tek inkriminatorët. Mund dali diku funksioni, por emri jo. Sepse ai ka garantuar përmes kapjes së sistemit drejtësisë paprekshmërinë e tij dhe përpiqet që të përdor prokuror të caktuar, përdor gjykatës të caktuar, pasi e dim gjithë që ai ka kontrolluar gjithë sistemin e vettingut edhe gjithçka tjetër, në mënyrë që të godasi opozitën e vërtet edhe të shfokusoj opinionin publik nga skandalet qindra milion euro, miliarda euro, si që kemi aferën e portit të Durrësit dhe afera të tjera, që e i bënë gjithë dit. Kjo ishte para. E dyta,